Na shqiptarët jena mësu gjithmonë të ngu evropian se qysh do të mjetu në demokraci, fjalë e lirë, ka drejt me fol kush se çka don, këtë në rregull. Ama këta në për vendet e tyve nuk pe lejojnë popullin vet me bo qashtu. Këta, shembull, në Angli përmi 12.000 veti kanë arrestu në qëtë vit pse kanë postu diçka në rrjetet sociale edhe s'ju ka pëlqy shtetit, ju shku i kanë arrestu të shtëpia. Shembull, në Rusi kanë arrestu për fjalë të lirë veç 400 vet. Tash gjoni ju dallimin ku ka ma demokraci. Tash çka po don, shembull, Anglia me bo hala ma keq, me pru ligjin me bo letërnjoftima digital. Se cili për neve kush merr vesh pak që është seni ma i keq që mund me ndodh. Shembull, se me letërnjoftim digital mund me ta kontrollu ty jetën qysh don shteti vet edhe me bo hajgare me ty. Don me të shti, shembull, me një aplikacion krejt komplet që ti, ata me ditë çka bën ti, çka blen, çka shpenzon, ku shkon, nëse fol diçka nesër kundër shtetit, kanë drejt më ta blloku krejt aplikacionin edhe ti si je në gjendje më me bo kurgjo. E tash dikush mund me dal me thonë në koment aty: "O jaran, çka na intereson neve çka ndodh atje?" Duhet më të interesu, se që ky ligj kur ja nis në Angli, ja nis edhe shumë vende tjera, edhe ka më të një ditë edhe ty në Kosovë, edhe ti një ditë ki me konë i kontrollu. Dojnë me bo njëjtë si në Kinë, a mo këta veç e thirrën kishe demokraci edhe është ma mirë për popull.